Banka e Shqipërisë do të vazhdojë normalizimin e politikës monetare duke rritur më tej normën bazë të interesit për lekun, por pritshmëritë janë që masa e ndërhyrjes të jetë më e lehtë. Ne kemi kryer në një masë të madhe normalizimin e nevojshëm për kontrollin e nivelit të inflacionit dhe ajo që mbetet për të bërë në të ardhmen, gjithmonë nëse nuk do të kemi goditje të tjera negative apo surpriza negative ndaj inflacionit, është një rrugë më e shkurtër në krahasim me atë që ne kemi bërë deri në momentin aktual. Në mungesë të reagimit të politikës monetare, sipas Bankës Qendrore, inflacioni në vend rrezikon të mbetet në nivele të larta për tej fundit të këtij viti, duke vënë në rrezik rritjen ekonomike. Ky normalizim gradual i politikës monetare synon të krijoj kushte që kërkesa agregate për mallra dhe shërbime në ekonominë shqiptare të rritet me ritme të ngjashme me ofertën agregate. Në rast se ne do të kishim një kërkesë agregate më të shpejtë se oferta, e cila paraqitet e reduktuar si pasojë e goditjes në ambientin e huaj, atëherë inflacioni në vend do të mbetej i lartë për një kohë mjaft të gjatë, diçka që ne vlerësojmë të jetë të padëshirueshme dhe negative për ekonominë shqiptare. Kalimi nga norma të ulta interesi në ato më të lartat shtrenjton kostet e kredive për kredimarrësit. Sipas Bankës së Shqipërisë, deri në marsin e vitit tjetër, pjesa më e madhe e kredimarrësve do të jenë ndikuar nga normalizimi i politikës monetare, duke paguar interesa më të larta. Për të lehtësuar pozitën e tyre paguese, Banka Qendrore pret nga bankat e nivelit të dytë bashkëpunim me klientët për të ristrukturuar kreditë.